Kalaja e Gjirokastrës në këtë sezon pranvere është ndër monumentet më të vizituara nga grupet turistike, sipas statistikave të publikuara nga Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore në Gjirokastër gjatë periudhës nga muaji janar deri në maj. Kalaja e Gurtë është vizituar nga rreth 58.000 turistë vendas dhe të huaj. Vizitueshmëria në rritje e bën të domosdoshme mirëmbajtjen, pastrimin dhe sistemimin e mjediseve të brendshme të kalas dhe pikave të saj që preferohen nga turistët. Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore në Gjirokastër ka ndërhyrë për ripërtëritjen e sinjalistikës për vizitorët, pastrimin nga bimësia e të tjerë, ndërsa ky monument kulture do të mirëmbahet për gjatë gjithë sezonit turistik. Rajonale e Trashëgimisë Kulturore Gjirokastër kanë sitet e vizitueshmërisë në Kalajën e Gjirokastrës, po dhe në Parkun Arkeologjik të Antigones. Aktualisht që po flasim në periudhën janar-maj, jemi në përfundimin të muajit maj, janë rreth 58.000 vizitorë që kanë vizituar Kalajën e Gjirokastrës. Vetëm në muajin maj ne kemi 30.000 vizitorë që vendasve të huaj që kanë vizituar Kalajën e Gjirokastrës me një rritje rreth 10% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Trendet duken të kënaqshme dhe vizitorët janë të gjithë vendeve të botës. Rritja e këtyre vizitorëve normalisht nga ngarkon me përgjegjësi për të shërbyer sa më mirë këtyre vizitorëve, duke patur parasysh dhe nevojat që kanë këto site për mirëmbajtje dhe për restaurime të përhershme. Krahas kështjellës së Gurtë, turistët që vizitojnë Gjirokastrën tërhiqen nga vlerat historike dhe ndërtimore, nga pazari karakteristik, komplekset e banesave muzeale e të tjerë.